është absurditet për mua se çysh një profesor ka kësaj lloj autoriteti që studentin e vlerëson me çfarë note dën, komisionit nuk ja jep materialin testues, edhe në fund e noton me çfarë note dën sems. Studenti I Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, Arber Hoti, I cili ndjek studimet e nivelit master në Fakultetin e Ndërtimtarisë, ka bërë një ankesë për vlerësim të padrejtë notimit nga ana e profesorit Naim Hasani. Ai ka thënë për Kosova Post se polemikat me profesorin Hasani kanë filluar qysh para 3 viteve në kohën kur ai ndeshte studimet në bachelor. Problemi me profesorin Naim Hasani ka filluar qysh nivelin bachelor, ku profesori për shkak të pikpomi apo duke së në fetare, qysh në gjëratën e parë më është drejtu me disa fjallë ofenduse, cilat kanë qenë papranueshme për mua. Si pasoj, për shembull, më është drejtu me shprehen që po duke është sikur me konë antari I sisit, e të njajshme me këtu. Dhe unë kom reagu ndaj këtyne shprehet profesorit, e si pasoj reagimi të më profesori më është kërcënu, apo më është drejtu në mesin e studentat, duke më thonë që nëse vazhdojnë me këtë qasë, me këtë reagime, nuk kime mujtë me kalu provimin London Hidraulika. Dhe më thonë, jem të full për ligjratën e porë në London Hidraulika, që është në bajt me datë 9 të tur 2017. Fatkeqësisht profesori ka pas drejt në ato që e ka thonë, për shkak që provimin London Hidraulika unë nuk u mujt asnjëherë me kalu te profesori, derisa ju më hynë provim të komisioni me kërkesën tem drejtu dekanit që ndonë datën 7 mars 2019. Do më thonë, bindja jeme që është më bon pa drejtësi është të vërtetu, thaj se pas 2 mujve, ku me kërkesën tem që një kom drejtu dekanit që mbon datën 7 korrekjo, kërë jë kom drejtu për rivlerësimin e krejt provimeve të profesorit Naim Hasani. Profesorit Naim Hasani nuk ja ka dërzu kur materialin testus komisionit për rivlerësim. Edhe kjo për mu është argument shtes. Arsyetimi ti është që ka humbë materiali. Dhe më thonë, qka ishtë ke papranushme për mu ishtë ke nota në London Hidrologia 2, provim cilin unë e kom pregadit për 2 muaj të flutë. Që me marrë në rrët maksimale për shkak se dhe provimi është më rëndë. Qyditrisht për mua, profesorim ka notu me notën 6, edhe kjo konë totalisht e papranushë për mua. Unë jem konë I bindën që kom meritu në rrët maksimale. I pyetur nga Kosova Post se a ka dëshmi për ndërimin e notës dhe në qoftë se ka a mund t'a bëj publike, studenti Arber Hoti është përgjigjur se ka një audio ingjizim në momentin kur I kumtohet nota dhe në çfarë do rasti mund t'a bëj publike. Po, realisht përveç dëshmitarëve që kanë qenë aty kur profesori e ka kumtu notën me datën 30 qershor me ka kumtu notën 6, unë posedoj edhe dëshmi tjera. Është fjala për një audio ngjizim që profesori dëgjohet duke më vendosur notën 6, edhe pastaj dëgjohet polemika jame që nuk është dashmë vendosur notën 6 për shkak se kam merituar notë më të madhe. Ndërsa profesori në fjalë Naim Hasani ka thënë që asnjëherë nuk e ka ofenduar dhe nuk ka pasur ndonjë përplasje me studentin. Dhe sa I përket notimit, thotë që studenti Arber Hoti nuk ka merituar notë më të lartë se atë që ja ka vendosur. Ndërsa I pyetur se përse nuk e ka dërzuar me kohë materialin vlerësues të studentit, ai thotë se në momentin kur është dashur ta dërzoj nuk ka mundur dhe komisioni nuk e ka pritur.